Spectator na falni, po shkojn pak punë të keq, tetua ka qen pak pa qef, nuk e di çka ka këto 2-3 ditë. Ndoshta do jetë pak lek. Do jetë pak. Mos e çuj ju dë. Do jetë pak. Mos ta merr ju të vesh njëri më. Se? Ju dë. Ju dë mos e çuj se jeni lodhë. Po ju premtoj. Ju premtojm publik i dashur. Po shumë çik se po flas për publikun, ki respekt. Jeni lodhë kësa shumë, ta mos e çuj. Po, të lutem. Jeni lodhë, ja, po mundsi. Të lutem. Jeni lodhë kësa. Rinesa. Publik i dashur, të hënën do t'ju fillojmë t'ju japim shfaqje spektakolare. Është edhe ja. Kemë bë dush. Sa ti dali pak i nati aty, aty. Kemë bë dush sot. Alushin. Mua u nati s'kam më kërkon hiç. Ti më foli për ti pse djeg ty. Po nëse po pse djeg ti se unë mu unë jam shumë më përpara. Se djeg ty më vlla. Sikur s'foli për me unë thash teto. Ti më mirë përmend emra. Unë s'm ai nati, unë s'm Valentin me majti nati. Or shok, unë po. A majti nati me ato? Ku? Me çin? Me këto. Me Rinesën, se ka emër. Me Rinesën. Me mua ka pas ndaj problem ti shpirt me mua? O, unë edhe për vetën ti më flas edhe për Rinesën. A, ke majtë me Rinesën? A, majtë i natë me Rinesën. Ti ke majtë me gjithë që t'i bën meta në ty, atë karakter kemë. Po, këto që i kamë në të përqej, mirës të përqej, ka, që unë i natë i smaj. A të folë më parë, zë ata është për lojën. Vla, unë s'po folë për ty, ty pëse djekë. Po, jo, për s'po më djekë mu. Po, pëse dojë ty. Kunja. Jo, ati tipit, ati, ati. A vuna emër unë? Po jo, ma mirësh me bo me vu emër, mu bo realiste, se me hedh kunja. Kusht ta që hove kunjë? Po ti më i të asë nuk për do gjon vetën më i. Publik i dashu të hëmë, se do fejt, do fejt. Publikën ti bon për vetën, për publikën ti. Qa ke punë me publikën, ke këtu punë? Po jo mërë, unë du me dhëmë publikut gjëtë bukur, vë jemi gjithë. Po jepi gjëtë bukur, për mos jodh kunja. Po lejmë ojti me Rinesën, s'kam punën me konën, kam punën e të shkoj direkt. Atër mbetje me gjithë. Rinesën, jo Rinesën, po Rinesën. Mos jodh kunja, po folë direkt, folë, bjeri shkurë. Po më du me zhju, më u këthuja i që njoftë të më fillim. Po që në që njoftë e mëj? A i që njoftë të më fillim, djali njërë. Po djali mirë jam mëne. Ina qije, ore buri dhe. Kejta i kam mëne. Ha? Kejta i kam. Ina qije. Ok, shumë mirë. Si, përshë, ina qije është. Po ke shumë mirë. Unë du me njoftë atë djalin e parë që ishte gjithë botë. Ate du me njoftë, atë dashmën, atë njëri social, a i që i respekto femrën. Jo me thonë ti femrës që unë po qave, unë knaqem. Si knaqë këti duke parë ropë që i derdë lopë. Se që knaqëm? Që i thejë Rinesës dje, unë kur qash, atë e knaqem më shumë. Si u knaqë këti më shumë. Që ndërhin, ti më konë të di. Si, për gjithë këtu, për gjithë këtu, për gjithë. Për edhe unë për gjithë, pro. Sikur ti që ndërhin edhe unë thonë që është për gjithë. Për keqë, po unë ndërhin për mirë, për pashë. Nuk ka lidhje për keqë, për mirë. Jo, jo, në flasin e të, për që do bëndet dhe tu. Më s'folin fare, që të bëndë, trim pëshu. Sa të hamë pimë që këmë gjumë, hamë pimë që këmë gjumë. Jo, gjërat kur nuk shkojnë duhet me folë. Duhet me folë me dërënë. Po, bravo. A, bravo. Wow. Hajde. Si u një veni. Knona të ishte. Një me së mbrut. I përshëndes të zë dhe do të komentoj futbolin për. Ja, për faktor i fantasti që të afrashin, fantasti aty. Brut, tu e në emision brut. Do t'i jomi... Mos emitoj njerës jo, se më t'emitoj njerës, nuk jom të përmena më nëmë, ishtë tash. Bëjt gjërat e tua, mos përmena dhe... Shana po farë emisione, një emision njerës. Shka dush, bëjt farë, shka dush. Drejtën e botës e kërë. Atëhere, jep një përshtypjet, si me ndoni për ne banorët? Kush me kafsh? Qa e me ndonë këta? Ketër, luan, një gjërë? Ja, ma ja, kafshën, se si me... Po, hajde, shumë bukurë.